Në Shkodër është përëruar harmonia e qendra e parë publike që do t'i shërbej fëmijëve të diagnostikuar me autizëm. Numri i rritjes së fëmijëve të diagnostikuar me autizëm dhe problematikat e shumtë të familjeve kanë nxitur Bashkinë e Shkodrës që rreth 2 vite më parë të fillonte rrugëtimin për ngritjen e një qendre specializuar për ofrimin e shërbimeve për fëmijët me autizëm. Ne synojmë të rrisim ndërgjegjësimin për të gjithë, për shoqërinë, sidomos lidhur me çrregullimin e spektrit të autizmit dhe përpjekjes që duam të gjithë të bëjmë për përmirësimin e jetës së atyre që jetojnë me autizëm. Nga vitin vit, ne kemi vënë re që ka një numër të shtuar të atyre personave të diagnostikuar në të gjithë botën, por edhe në Shqipëri, dhe sot vlerësohet që rreth 1% e popullatës ka shenjat e spektrit të autizmit. Numri në rritje, sidomos i fëmijëve të diagnostikuar me autizëm dhe problematikat e shumta të familjeve, fëmijëve dhe prindërve në komunitetin ton, por veçanërisht Fondacioni i Fëmijët Shqiptar me doktoresh Liri Berishën, na nxitën rreth më shumë se 2 vite më përpara, që të fillojmë edhe të mendojmë për një shërbim të ri, për një qendër të re, në një rrugëtim për ngritjen e kësaj qendre dhe për ofrimin e shërbimeve për fëmijët me autizëm. Në hapjen e kësaj qendre ndihmuan disa organizata dhe institucione në vendin tonë.